e majdituri i tyre për atë që do të ndodhë dhe për gjitha fitnet që do të vinë në këtë umet, majdituri i tyre ishte Hudhejfe radiallahu anhu, i cili u pyt edhe nga Omer ibn Khattabi radiallahu anhu pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Omer ibn Khattabi tha: o Hudhejfe, a ki parasysh atë hadithin i cili flet për fitnet? Tha: po, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fitnet që do ta kaplojnë njeriu në veten e tij, në pasurinë e tij, në familjen e tij, e kështu me radh, ato fitne pastrohen me namaz, me agjerim, me sadaka. Tha Omeri: jo për këto fitne. Për një fitne tjetër jam duke bë pyetje. Për cilat fitne? Për ato fitne që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përshkruar si valët e detit. Hudhejfe radiallahu anhu tha: e çka ka të bëj me ty kjo, o emirul mu'minin? Ato fitne si valët e detit, çka kanë të bëjnë me ty, o khalife i muslimanve? Për çfarë arsye? Tha: nga se tek ti ka një derë të mbyllur të këtyre fitneve. Ti nuk bije në këto fitne. Në kohën tënde nuk ka kësi lloj fitne. Për çfarë arsye? Është një derë mbyllur e këtyre fitneve. Omer bin Khattabi, menquria, zgjuarësia, mprehtësia e këtyre njerëzve. Tha Omer bin Khattabi: kjo derë e cila është mbyllur, a do të hapet apo do të thyhet? Subhanallah. Kjo derë e fitneve, a do të hapet apo do të thyhet? Tha Hudhejfe: jo, ajo derë do të thyhet. Atëherë Omer bin Khattabi tha: atëherë është mundësia që ajo derë mos mbyllet asë njëherë. Nëse hapet, ka mundësi të mbyllet, ama nëse thihet, ajo ma nuk mbyllet asë njëherë. Vazhdoj Omer bin Khattabi radiallahu anhu, i ban pyetje Hudhejfes: o Hudhejfe, kush është ajo dera e cila i ka mbyll gjitha ato fitne? Tha Hudhejfe: ajo dera është Omer bin Khattabi radiallahu anhu. Në kohën e Abu Bekrit fitnet janë të mbyllura, në kohën e Omerit fitnet janë të mbyllura, mirë po në momentin që do të thihet dera, në momentin që do të vritet Omer bin Khattabi, u thyje dera dhe pastaj u përhapën fitnet. I than Hudhejfes: a kishte parasysh Omeri kush është dera? Tha Hudhejfe radiallahu anhu: po, e kishte parasysh Omer bin Khattabi cila është ajo derë e cila i mbylli fitnet.